E turpshme, 81 vjeçarja përdhunohet në pyll. Një ngjarje turpshme është regjistruar në Itali. Një moshuar 81 vjeçare është përdhunuar në një pyll në Milano. Ngjarja ka ndodhur mëngjesin e së mërkurës në një zonë periferike. Mediat vendse shkruajnë se e moshuara kishte dalë për të bërë pazar. Pasi kishte mbaruar pazarin, një i huaj është afruar për ta ndihmuar me qeset, por e ka futur me dhunë në zonën e mbuluar me pemë dhe e ka përdhunuar. Ajo më pas është dërguar në spital ku mjekët kanë verifikuar abuzim ndaj saj. Policia ka nisur menjëherë hetimet për kapjen e personit.